vepra penale të kryeministrave të kaluar është në drejtën e saj, por duhet në radhë të parë të shqetësohet për këtë mafiokracinë të cilën jemi duke përjetuar. Okej, okay, Beni pash që kishe një nënqeshje ironike, mos gabë. Jo, si të është arsyeja? Sinqerisht nuk ishte ironike, të betoj nuk ishte ironike, ishte keqardhje. Është keqardhje, vërtet është keqardhje. Pse? Ti zbërthej, më kam këto. Trumpi i instaluar në qeverinë amerikane, më falë Rama, i instaluar në përmjetësori në qeverinë amerikane, përdori një agent e FBI-s për të bërë lobim të qeverinë amerikane. Pa i kisha Alex Sorosin të bërë, dhe bëte direkt. Dhe nuk ishte nevojë të përdorte me Gonigalin. Me Gonigalin nuk është dënuar në Amerikë për lobbying. Është dënuar për lidhje të tia të fshehura me oligarkë rusë, me lidhje drejt për drejta me rusë, me Putinin. Dhe ka ishte qatë politikë të amerikane në këtë rrasë. Por, se bi argumenti, për sa ko që drejtësia sorosiane amerikane, dënon një të dërguarin e vetë. Qare emër do t'i dhejmë asaj drejtësia? Jo, i gjithë drejtësia amerikane është të duar... E, nuk që nga i gjitha. O, dakor, e heqim dorë nga drejtësia amerikane. Se jo i gjitha është të tim. Drejtësia në Shqipërinë, a drejtësia është të tim. Pak nuk është i gjithë në dorë në sorë, se t'jemi të qarë. Qëfar bëri drejtësia amerikane? 3 muaj për para se Trumpi të shpallë president, pra u bën zgjedhjet, ndërpreu çdo lloj procedimi ekzekutiv ndaj Trumpit. Tha, ndërpritet çdo lloj procedimi, procedimet vazhdojnë kur mbarojnë zgjedhjet për të mos patur ndikim. Po ti ishte sorosiane, ashtu si sorosianët e Shqipërisë, që në prepotencën e tyre absolute e marrin Berishën dhe izolojnë, e bënin ata në Amerikë. Po nuk funksionon kështu, zotri. Prandaj mos merrni me argumenta nga Amerika se nuk funksionon kështu sistemi drejtësisë të Amerikës, sistem universal që nuk do t'ja di fare politikën dhe fal pavarësisë është ky që është. Vinë në Shqipëri tani. Vinë në Shqipëri. Të gjithë emrat që u kapën, qoftë Qypjet, qoftë Bajrat, qoftë Qopjat këteja, ku t'i gjenë qarë janë të tjerë, ku i kene në moment, i kene gjithë pasekurave. I ketë gjithë personat të kërkimë. Tani, kush i futi? Kush i futi? Kush i futi? Ben, është dhe denoncimi forti të huajve, kemi parë që... Po, mërë po, ti kujtonë se denoncimi të huajve është vetëm tani? Pa e diti që denoncimi të huajve ka qënë për nja 4-5 figura që janë dhe kryetar partisë dhe Sali Berisha ju thonte nuk ju duam ne ju e fare dhe i largonte? Sepse këtë nuk kuptoni jo, se ju delë në pa denoncimi të uajve për mu arroni vullnetin politikë. Se denoncimin të uaj, ku e bënin denoncimin të uajt? Ku e bënin në gjvënd? Ku e bënin, më zotni? E bënin në institucionet e policisë shtetit shqiptarë. Në varësi drejt për drejt nga Edi Rama. Edi Rama i thonë të siqë, Sali Berisha, ata arpes e gjinë, mani më të arpes e gjinë. Në ndjekje penale, i shpallur kërkim, jo thonë të dojë drejtorit atimeve. Ja? E kuptoj që do të vullnet politikë, këta haroj këta. Se këta thojnë të huajt, jo do të një të ujt, janë aktiv në Shqipëri përsa koj që i pret dikush. Mos harojmë që të huajt ndërprend që do loj mardhëni me shtetin shqiptarë, sepse ishte e kotë komunikoj me shtetin shqiptarë, sepse informacioni që vinte nga të huajt shtetin shqiptarë, ju jepej kundrështarve dhe i digjeshin edhe agenturët atyre shtatish. Që se të dini këtë, atere, qera una volta. Dërsa tani, po, është e vërtet që këto informacione vinë, po të gjitha i kalojnë në ekzekutim organit ligjor, të gjitha. Dhe mekanizmi ligjor i ardhës të tyre është përmjet instrumentave shtetërorë në varësi të Ramës, zotëni, që se duham t'i hapim të tema. Dhe nuk e ka të problem, ku shë ndjekë Bajrat në Shkodrë? Shpaku i ndjekë, po s'ka instrumenta shpaku. Belgu i ndjekë, po s'ka instrumenta. Ku shë ndjekë? Ndjekë policia shqiptare. Kush i arreston këta njerëz? Policia shqiptare. Po pra kush është? Është kushëriri i parë i Enver Hoxhës, ministri i Rendit sot. Ai që vendosi Sorosi këtu. Ai po i arreston. Po tjetri kush ishte? Fatmir Xhafa. I lidhur me Saljanin në goditjen e rënd. Po kush ishte? Tavlan Balla. Tavlan Balla ishte eksponent i krimit të organizuar. Ja pra këta i kanë arrestuar këta njerëz.
E pra pa kur dalin para faktit, pje demagogjia, prandaj këta njerëz duhet zbresme këm tok, sepse sa herë që dalin në prej emisione, dëgjoj të njëjtën gjë më sot një. Këta thonë i dalin përball popullit dhe i themi popullit që tashmë është në shumicë absolute kundër saj qeverie, ta mobilizojmë. I bëjnë thirrje për goditjen e fundit ose ato kur dhe i dalin vetëm 1000 militant që janë as militantë të tyre. Sepse nuk mund pretendosh Partia Demokratike ka 1000 antarë zotëri. Sepse minimalisht zgjedhjet e fundit u deklaruan nga Sali Berisha 44000 antarë që votuan për Sali Berishën. Dhe në sheshe nuk nxjerrin më tepër se 1000 antarë, sepse është reduktuar pupura një kokosh, është bërë kock tani. Dhe kanë mbetur vetëm disa persona të cilët duhet thrasin mendjes në kuptimin që historia kujton nesër. Dhe ne ajo që na mbetet, ne të gjithëve na mbetet analiza asaj që themi sot në 30 vjet ka mund 30 vjet që flas. 30 vjet. Partia Demokratike për Gradecë ka themeluar unë e kam themeluar. Sot tamam, kështu po nesër. Është 100% kështu që do të thësh. Ke qenë fëmijë atëre, ke qenë fëmijë zotni. Partia Demokratike për Gradecë ka themeluar Arben Meçaj 6 janar 1990. Okej, okay, ka një pretendim ndryshe. Po, fakti që unë jam larguar, ju të gjithë po përjashtim, duhet të bëni një analizë të këtij komunisti Arben Meçaj, pse është larguar? Po, nuk flitet në këtë formë, po them. Prandaj ju jeni të rinj dhe prandaj qeshja, ndjeja dhimbje kur shihja një të ri i cili unë sinqerisht pres Partinë Demokratike të pres ty, dhe realisht të pres ty. Me shpirt po them të pres ty, po jo me këtë mendësi zotni. Sepse kjo lloj mundësi po shkatron Partinë Demokratike. Po me cilën, duke i bërë fresk mafias në pushtet. Absolutisht jo duke i bërë fresk televiziv. Absolutisht jo duke i bërë fresk zotni. Por duhet kuptoni një gjë, se ajo Partia Demokratike vetëm për korrupsionin galopan në Shqipëri, për kryetarët që janë kthyer në probleme për buxhetin e gjithë buxhetin e bashkive, për ministra të cilët po glabrojnë çdo fillim të Shqipërisë. Sot vetëm sot gazetaria Ola Xama ka publikuar një raport për ministrin e Lehtësisë, i cili ka blerë me shuma qesharake 1000 metra katror në park, dhe duke ndërtuar resortet pallatesh aty. A duhet i përmendim gjitha këto? Unë e vlerësoj faktin që ju keni qenë në kryeterë dikur në Partinë Demokratike, megjithëse emrat e themelues në fakt me rezultojnë të tjerë, po pak rëndësi ka. E rëndësishme është që të gjithë bashkë duhet themi të vërtetat. Zoti Berisha, se ju pretendoni që Meçe s'ka qenë themelus? Unë tharë që Zoti Meçe ka qenë deputet i Partitë Demokratike në Pogredit, e thashu në kryet e misionit. Okay. Por themelus Partitë Demokratike në djenin të time, me aqë kërkime sa kam vërun, është Zoti Gjergjilo dhe personat tjerë të cilët ndihmuan atë. Në zgjedhjet e dyta parlamentare, Zoti Meçaj u bë deputet i Partisë Demokratike në Pogredit, por kjo ka pak rëndësi dhe vjen keq për qëndrimin e vet, i cili realisht e shpreh me shumë keqardhje. Është bërë një avokat i korrupsionit, nuk i di arsyet, por uroj që të mos ketë arsye të tjera, dhe patjetër që më vjen keq ta them që një deputet i Partisë Demokratike në Pogredit është sot një ndër avokatët në çdo ekran duke u kthyer dhe duke bërë pjesë e taborit mediatik të pushtetit. A duhet të themi të vërtetat në sy shqiptarëve që jemi duke u qeverisur nga një mafie krahasie apo jo? A duhet t'ja u themi që korrupsioni në këtë vend është çmendur totalisht apo jo? A duhet t'ja u themi shqiptarëve që shpresojnë